përshëndesim të gjithëve miq të dita ime këtu ekranin e Vision Plus. Përshëndetje të gjithëve, ju urojmë një ditë sa më të mbar, një javë, gjithashtu edhe një muaj. Bien të treja bashkë, dita, java dhe muaj. Një korrik edhe është dita hëngë, kështu që ne kemi startuar një tjetër puntat televizive, e cila vërtet do të jetë shumë e bukur. Kam përshtypjen se ju gjithë keni kaluar një javë me angazhime, po gjithashtu fundjava, meqense motën e kemi pasur disi në favor, mund të ketë qenë edhe në plazh. Si thua? Nuk besoj se ka qenë shumë freskët fundjava. Freskët. Shkojmë aty edhe marrim disa rreze të shëndetshme të diellit, duke anashkaluar deri diku detin ato valët që ndoshta mund të kenë qenë edhe të forta apo jo. Unë s'kam qenë, Gjithsesi është moment tashmë. Ti paludoj. Jo, gjithsesi është moment për të parë se si do të jetë java nga parashikimi i atmosferik, pasi besoj këtë javë do të kemi rritje temperaturave, siç po shikojmë është 27 gradë në këtë orë, po flasim ora është 10:12 minuta. Megjithatë pritet të rritet gjatë të ditës duke shkuar deri në 31 gradë. Nuk besoj se janë shumë të larta 31 gradë temperatura krahasuar me para 2 javësh që ishin vërtet shumë të larta, por kemi hyrë në një javë e cila do të ketë çdo ditë rritje temperaturave duke pasur edhe një muaj të nxehtë. Korriku do të jetë një muaj i nxehtë. Edhe korriku është një muaj i cili është ideal për pushime, për ata të cilët mund të kenë marrë aty lejen e tyre edhe 10 ditë apo 15 kanë dëshirë që të kalojnë shoqërinë e njerëzve më të dashur, familjarëve apo miqve të tyre. Ata të cilët janë akoma në shtëpi edhe ndjekin programin tonë, si gjithmonë orarin e drekës do të kenë mundësi që të njihen me recetën e ditës. Është momenti që të shfaqen tani fragmente prej saj për të kuptuar se çfarë do të përgatisë sheftan, cilat janë këto produkte, bazarin që ne kemi realizuar në konat edhe mënyra se si procedohet me secilën prej tyre. Është shumë e rëndësishme që ta ndiqni me vëmendje në mënyrë që të mos bëni gafa dhe të mos dalë aq e shishme saç duket në pjatën përfundimtare, që si gjithmonë e përgatit me shumë kujdes shefi. Dhe ja, tek po shohim. Duhet shumë interesante mënyra se si po e përgatit me salcishe. Si fërges duket kur e shikon. Salcishe fërges duhet jetë receta, unë disi e kujtoj. Nuk e di salcishe fërges apo jo. Edhe pamja. Si fërges thonë duket mua. Është më së e dallueshme. Fërges me salcice është kjo pra, edhe pse e ktheva mbrapsht në emërtimin. Salcice, djavdele, domate, vajulliri, speca, gjalp edhe vezë. Nuk është se ka shumë produkte, por që produktet të cilat duhet të ruhen mirë, pasi ju e keni realizuar pazarin në kushte të favorshme, sepse dihet që helmimet nga ushqimi në këtë sezon janë edhe më të pranishme. Dhe pse ju a kujtojmë, nuk bëjmë keq tek e fundit apo jo? Jo, sigurisht. Ti e ke pasion këtë pjesën edhe nëse këshillave, kështu që. Sidomos për fëmijët, ata që janë më delikatët për gjithçka. Meqense jemi tek fëmijët, do të kemi mundësi që të flasim sot edhe për një temë tjetër e cila lidhet drejt për drejt me ta. Bëhet fjalë për rrobat e plazhit. Tek fëmijët, ta kërkojnë një valixhe të veçantë dhe janë shumë të kujdesshëm në përzgjedhjen e veshjeve të tyre. Sigurisht që duan të ndrohen disa herë gjatë ditës për shkak të aktiviteteve të ndryshme që mund të realizojnë aty, për shkak se mund të bëhen shumë shpesh pis, qoftë nga ushqimet që konsumojnë, qoftë edhe se janë prazëvatshëm, streca, nuk krinë në një vend. Se po ti kesh deri në 2-3 vjet që i lëshon edhe kështu pa rroba banjës, ke nevojë që dozë, duhet. Po pse është shumë bukur ashtu? Duhet të ruhen nga dielli, përveç rrobave të banjës. Falsa rrobat e banjës do t'i ruajnë shumë nga dielli. Janë disa rroba. Edhe është një garderobe plot e plazhit enkas për fëmijë, do të flasim vetëm pas pak me një stiliste të ftuar në studio. Por në pjesën e parë ne do të fokusohemi tek parashikimi i yjeve duke i marrë me radhë të gjitha shenjat e për të kuptuar se cilat favorizohen në muajin korrik, sepse sot do të kemi parashikimin e plot edhe përmes renditjes të ftuar kemi astrologen Meri Sheu. Përshëndetje Meri, mirë se erdhe. Si ju kam sot? Mirë, shumë mirë. Ka filluar korriku, po ti e di se si na pjesë, më mirë se sa i diti. Patjetër. Shenja se si janë, ne s'dim që në këtë pjesë. Meri ke marrë ngjyrë? Kam marrë. Dhe më duket sikur ke bërë shumë plazh. Kam për plazh, po këtë shtunë nuk bëra Jo, se plazh. ka bërë Se ishte koha keqe më mirë. Ishte, nuk ishte kohë për plazh. Unë e pash Tiranën shumë poshtë, dhe më duket se nuk ishin ikë gjithë dhe u xhelozova, në fakt tash punë se si ka. Kërkojmë Bregdetin tani, sido që t'jetë. Sido që t'jetë, me dallë sa dallë. Rëndësi ka që t'ikim. Po unë dje kam shijuar një Tiranë vërtet këndshme bosh, ashtu shijova dhe. Qet. Komode. Ti të pëlqen kështu pa njerëz, s'ka njerëz. Po, gjeja vend për të parkuar, për lokale s'kishte shumë njerëz, shijova. Kur shkon direkt aty te parkimi. Direkt, po, ajo është konfuziteti në Peru. Pjesa më e vështirë. Mirë, këtu jemi për korrikun muaj të mbar të gjithë telespektatorëve. Besoj që muaji korrik do jetë më i këndshëm, më i ngrohtë, më i butë nga pikpamja astrologjike. Por ju e dini që korrikun e filloj me Mërkur të kundërt.
çdo të thotë të fillosh një muaj me mërkur të Po, kundërt. me ka shumë buzëqeshje. Absolutisht. Po mirë, një Sa po e buzëqeshje. tregore, mërkuri kundërt. Po mërkuri kundërt gjithsesi na bën më të matur, më të kujdesur. mendojmë dy herë? E mendojmë 2 herë, duhet ta mendojmë 2-3 herë, them unë. Jo se mërkuri na bën që ta mendojmë 2-3 herë, madje mërkuri bëhet shkak për keq kuptime, për pengesa, ndoshta edhe për të marrë vendime deri diku jo shumë të favorizuara. Puna është që ne që i dim pozicionet e planetit duhet të themi që duhet jemi të vëmendshëm, qoftë në bashkëpunime të reja, qoftë në marrëdhënie të reja, qoftë në futjen e njerëzve të rinj në jetën tuaj, qoftë dhe në rikthimin e njerëzve që kanë qenë problematik në jetën tuaj, në aspekte të ndryshme. Probleme do vinë apo? Ata vinë me probleme, prap. Kështu që duhet jemi të vëmendshëm. Jo, duhet jemi të vëmendshëm dhe kryesisht nuk duhet të fillojmë një marrëdhënie të re, një celebrim bashkëpunimi ose marrëdhënie të re me mërkur të kundërt. Domethënë, kjo nuk është për gjitha shenjat. Kjo është për të gjitha shenjat. Është e përgjithshme, në përgjithësi, por mërkuri i kundërt do ndikojë kryesisht në të lindurit në fund të 10 ditësit të dytë dhe të 10 ditësit të tretë të gjitha shenjave, por kryesisht në 4 këndshin e shenjave kardinale. Pra, edhe njerë, kush janë shenjat kardinale, kur ky mërkuri kundërt do ndikojë më shumë dhe këta duhet jenë shumë më të vëmendshëm. Dhe 4 shenjat kardinale ju dini janë dashët, gaforet, peshorët dhe bricjapët. Ju e dini që dhe mërkuri kundërt është në shenjën e gafores. Pra, në fund të 10 ditësit 2, 10 ditësit 3 do ndikohet më shumë. Kështu që këto 4 shenja do ta marrin këtë ndikim në mënyrë të drejtë për drejtë dhe duhet jetë të vëmendshëm. Jo vetëm ata që kanë dielli në këto 4 shenja dhe ne themi është i lindur në këtë shenjë, po dhe ata që kanë ascendente, pra nën shenjën në një nga këto 4 shenja. Dhe mërkuri do qëndrojë kundërt deri në datën 20 korrik. Deri në 20 korrik. Kështu që korriku Gjatë dori. Gjatë dori. Së shpak, data 20. Por kemi lajme tjera për korrikun, kemi pozicionimin e afërditës, pra në shenjën e luanit, kështu që shumë shenjat zjarit kanë marrë një hovë të mirë, edhe të ajrit, përsa i përket ndikimit të afërditës, ndjehen më këndshëm, më joshës, më argëtues, duan ta shijojnë më mirë këtë periudhë vere, do jenë më gentil, më kavaljer, më të shprehur dhe do lozin më shumë lojën e dashurisë. Mërkuri s'do ketë, përveç se duhet kemi kujdes tek njerëzit të cilët mund të jenë të rinë në jetën tonë ose ata që rikthehen. Tashi, efekti i mërkurit kundërt ka të bëjë pra me komunikimin, ka të bëjë me lëvizjet, me kontaktet, në përgjithësi me ato çfarë marrim dhe japim. Pra, gjithsesi në jetën tonë të përditshme mërkuri ndikon në aspektin e lajmeve, të lëvizjeve, të zhvendosjeve, të anës ekonomike, të çështjeve familjare. Pse të familjes? Sepse mërkuri është në një shenjë shumë familjare, siç është gaforja, dhe detyrimisht, duke qenë në një shenjë familjare siç është gaforja, marrëdhëniet familjare do jenë në qendër të vëmendjes son deri në datën 20 korrik dhe ne duhet jemi shumë të vëmendshëm ndaj problematikave që kanë të bëjnë me familjen. Mirë, pushimet kërkojnë që të kesh edhe xhepin plot, kështu që nga ana ekonomike. Afërdita që unë fillova ta shpjegoj është në shenjën e luanit, në një shenjë që kërkon shkëlqimin, kërkon argëtimin, kërkon festën, kërkon dinamika shumë të fuqishme dhe besoj se me këto dinamika të fuqishme që jep afërdita në një pozicion të bukur në luan, detyrimisht do i bëj të kënaqshëm shumë njerëz. Por do bëj të kënaqshëm shumë shenja, njerëz që përfaqësohen nga shenjat e zjarit, pra luan, shigjetar, dash, ujor, shenjarit, peshore. Të gjithë këto marrin një lloj ofensive të mirë për sa i përket marrëdhënieve personale, erotike, ekonomike, sikur e gëzojnë më shumë. Gjëra të bukura për kanë ja 3-4 muaj që me këto erotizmi janë kështu, Erotizmi ujorëve ka qenë për të marrë në konsiderat, po unë nuk e di ç'a keni bërë, se ne astrologjia, astrologjia i përket shtresës inteligjente dhe të kulturuar të njerëzimit. Vetëm njerëzit inteligjent dhe shumë të kulturuar mund ta kuptojnë çfarë personifikon astrologjia. Astrologjia tregon shanset që mund të kapi njëri në jetë. Astrologjia nuk tregon atë që mund të vi dikush dhe më thotë mua ma rregullo, ma bëj ti, ma rregullo ti.
Nuk thot kështu astrologjia, kështu thonë ata që janë mësuar kështu, nuk e di unë ku kështu. Por astrologjia thot ke këto shanse, sa i kap, apo sa si kap, është vullneti i lirë joti. Nuk të thot astrologjia kapi. Çdo njeri ka shanset e veta me i përfluajtur. Inteligjente dhe kulturuar mund të përkraj dhe mund të jetë fans e astrologjisë. Çdo njeri në të botë ka shanset e veta, rrugët e veta, por nuk është i gjen të gjithë. Dhe i ka në kohë të ndryshme. Nuk mund t'i kesh në një moment të caktuar. Në një moment caktuar do marrësh dhe përvojën tënde të hidhur, se dhe përvoja të mëson. Nuk mund t'i jesh gjithmonë në momente jashmaset këndshme. Sa ecën që të mbaj. Përvoja e hidhur është që tregon që je në rrugë të gabuar. Përvoja të mëson përvoja të merr ti atë mësimin karmik që ke ardhur të marrësh. Diku do marrësh një mësim karmik, ose ta marrësh në jetën ekonomike, ose në jetën familjare, ose në jetën shëndetësore, ose në jetën e punës, ose në jetën erotike, ose në lidhje me fëmijët. Po diku e merr që të dish të vlerësosh fëmijët e tjetrit, punën e tjetrit, dashurinë e tjetrit, aftësitë e tjetrit. Pra, është një zinxhir shumë i madh gjërash. Për ta përmbledhur në mënyrë të përgjithshme ne thamë që Merkuri kundërt do të ndikonte drejt për drejt të shenjat kardinale apo jo. Dhe deri në datën 20 korrik. Okej, ndërsa dhe të lindurit në fund të 10 ditëve të dytë ose të tretë. 10 ditëve i tretë. Nuk folëm për 10 ditën e parë, 10 ditë i parë të gjitha shenjave do jetë shumë i favorizuar, sidomos i shenjave të ujit. Pse? Sepse Jupiteri kalon bëri zhvendosjen. Pra siç e tham, Jupiteri nga shenja e binjakëve, nga shenja e fjalëve, që ne dëgjuam shumë fjalë, u ngopëm dhe me Luk Bosh nga njëherë, u fut në një shenjë shumë më të përmbajtur, më emocionale dhe më të përgjegjshme siç është Gaforia. Pra, duke qenë se Jupiteri futet në Gafor në një shenjë ujë, atëherë forca e LPD njerëzve do rritet në kuptimin që do duam të ndjehemi mirë, edhe emocionalisht, edhe familjarisht, dhe seksualikisht, dhe në lidhje me fëmijët, do duam të krijojmë, të riprodhojmë në mënyrë figurative ndoshta, jo vetëm të lindim fëmijë, jo vetëm të zhvillojmë jetën, po edhe të na lindim projekte, të jemi pjellor, qoftë nga mendja, qoftë kreativ. Pra, detyrimisht në një shenjë pjellore siç është Gaforia, Jupiteri aty gjithmonë stimulon pjellorinë e ideve, të shanseve, të mundësive dhe gjithmonë kërkojmë diçka për të krijuar në jetën tonë. Por, Jupiteri do ndikojë mirë në shenjat e ujit kryesisht, siç janë vetë gaforet. Patjetër që e kanë në shenjën e tyre, 10 ditë që i pare merr kryesisht i gaforeve, peshqit, jashmasët, 10 ditë që i pari peshqve, akrepët, 10 ditë që i pari akrepëve e marrin këtë tendencën e pjellorisë, të zhvillimit të jetës, të shanseve në jetë. Tash nëse ka njerëz që kanë humbur komplet besimin e forcën e ashtu mund të marrin edhe anën negative të këtij Jupiteri dhe mund të nxjerrin në pa gjithë cilësitë e tyre më të këqija dhe mund të përballen me probleme nga më të mëdha ose mund të dalin në pa probleme nga më të mëdha. Jupiteri është 50-50, mund të them 50-50 për sa i përket asaj që ndikon pozitivisht, po mund të ndikojë edhe shumë negativisht. Kur situatat janë krijuar në një pozicion. Tani ka kaluar nga fore. Mirë. Ti marrë me radhë Meri se ti marrë me radhë që të kemi kohën e dur, po për të thënë të gjitha. Dhe shkojmë te dashët të cilët detyrimisht janë nga shenjat e para, po dhe nga shenjat e para kardinale, të cilët dashët e lindur në fund të 10 ditëshit, po, dashët e lindur në fund të 10 ditëshit të dytë dhe në 10 ditëshin e tretë të shenjës tyre duhet parapërgatiten për rikthime problemesh me njerëzit e afërm, çështje familjare, situata të paqarta në planet të tyre, në zhvendosjet të tyre, në marrëdhëniet me të afërmit, në problematikat që lindin me familjen. Pra, çështja familje, njerëzit e afërm, për dashët edhe njerëz lindur në fund të 10 ditëshit 2, 10 ditëshit 3 do jetë paksa e vështirë deri në datën 20 korrik. Për sa i përket dashëve të tjerë, dashët e lindur në 10 ditëshin e parë kanë fatin më të madh, qoftë në jetën familjare, qoftë bizneset familjare, qoftë në lidhje me familjen, me njerëzit me gjithë planifikimet që kanë aty, qoftë dhe me ëndrrën e tyre për një shtëpi më të madhe, për një fëmijë më shumë, për një bashkëjetesë,
për një zhvillim marrëdhëniesh, për një hapje të madhe të planeve dhe të ëndrave të tyre. Për diferencë, E shikoni çfarë diferencë? I 12-13. Po, dhe vjeti 2-3 do ketë shanset e veta, por mund t'i ketë nga fillimet të vitit 2014. Për momentin janë akoma në gjëra vërtet të tjera që ne do flasim. Kryesisht, pra, dashët e lindur në 10 vitin e parë, edhe këtë periudhë do ta kalojnë mirë të korrikut. Por, në përgjithësi, favorizohen të gjithë dashët në anën erotike në korrik. E themi këtë dhe e programojmë në fal Afroditës që është në Luan. Afrodita do ri në Luan deri në fund pak a shumë të korrikut, sepse në fund korrikut do bëj kalimin në Virgjëresh. Bas datës 25-26 kalon në Virgjëresh, por deri në datën 25-26 të paktën, Afrodita në shenjën e Luanit do t'i ndihmoj të gjithë dashët edhe 10 ditë i parë, edhe 10 ditë i tretë në jetën e tyre erotike. Kështu që të presin dashët, të kalojnë mirë, të argëtohen, të njohen, të dalin, të flertojnë, të vishen, të ndjehen mirë me veten e tyre dhe të zbukurojnë ose do të zbukurohet jeta e tyre në një farë mënyre. Me shëndetin do kem probleme? Jo, nuk mund të themi probleme shëndetësore në këtë periudhë për dashët. I kemi thjesht me çështje familjare, me angarira familjare, çështje karriere, pune, të cilat këtu mund të themi që mund të jetë, për shembull mund mos kenë vetë ata problemet, ke njerëz të afërt, pra. Tu mund të shikohet problematika, më shumë se kaq nuk mund t'i themi dashëve që t'jenë të smur dhe vetë, si u t'i ndihmojnë ata të shkretët që mund të kenë probleme familjare, prandaj dashët nuk do kenë vetë probleme personale, më shumë se sa do merren dhe angazhohen me njerëzit dhe tematikat e familjes. Pra kanë një korrik të favorshëm nga ana erotike përgjithsisht dashët. Të mirë. Një ndryshim të mirë pozitiv mund të kenë në datën 8, kemi një hënë të re në shenjën e Gafores. Kjo është shumë e mirë për disa dashë duan të bëjnë ndryshime, arredime, rregullime, kontakte me njerëzit të afërm, e gjëra të tilla ose udhtime me njerëzit e afër. Që kanë aq keq sa duket, ëh? Jo, nuk janë aq keq sa duhet, vetëm një periudhë paksa për dashë lindur në fund të 10 ditës së dytë dhe 10 ditës së tretë. Mirë. Ecëm të shkojmë te demët. Shkojmë te demët se edhe demët i kemi në një fazë goxha të favorizuar, do thoja. Sepse pozicionimi Jupiterit në shenjën e Gafores sjell plane, ide, rrugë, udhëtime, takime, kontakte, çështje studimore, çështje ligjore. Brenda pjesës së parë të renditjes. Po, çështje ligjore shumë mirë të favorizuara, kështu që në jetën e përditshme demët do t'i shikojmë me planet e tyre në zhvillim, kryesisht pra demët e lindur në 10 ditën e parë, por pengesa në planet e tyre, keqkuptime me të afërmit, mos aprovime të punëve, të jetës së përditshme, punë intelektuale, çështje ligjore, çështje studimore, me pengesa do dalin demët e lindur në fund të 10 ditës së dytë dhe 10 ditës së tretë. Këta do ta kenë më të vështirë deri në datën 20 korrik. I pari i dytë. I dytë do të mirë, është mirë. Fundi i 10 ditët. Atëherë, nëse ke një plan, një projekt, ndoshta ky plan dhe ky projekt mbas e vonohet pak, ose mund të kemi një keq kuptim me njerëz të afërm, ose në një punë tënde intelektuale, në një shkrim, në një çështje zyrash, dokumentacionesh, mund të kemi pak probleme, në një çështje studimore, mund të kemi në një vonesë. Këtu do ta shikosh situatën. Dalin notat e provimeve me vonesë, kam qenë mësuesët me pushime prandaj, po s'ka probleme. Ndoshta. Megjithatë, jemi futur në periudhën më të rëndësishme për sa i përket pra zgjerimit, planeve, kontakteve, udhëtimeve për demët. Jeta familjare e demëve do jetë shumë e favorizuar. Marrëdhëniet me njerëzit e afërm do jenë shumë të favorizuar. E marrin këtë energji pozitive një herë demët e lindur në 10 ditën e parë për këtë javë, pastaj kryesisht deri në fund të korrikut e marrin dhe demët e tjerë, kështu që harmonia familjare, ekuilibri në marrëdhëniet e shtëpisë, bizneset familjare, bashkëpunimet, marrëdhëniet, marrëveshjet me njerëzit e afërm dalin të këndshme, dalin të mira. Këndo merri si është fati, sikur të lindur 10 ditë më parë kjo për shkak, do ishte ke 10 ditë i parë. Shikon ti ja. Po mirë, fati është. Po mirë, do vijë dita jonë. E la laks është. Ka pas frikë domethënë që vinte çik më herët edhe ndryshon ajo, ndryshon. Tash e kanë ata, mbas një muaj mund ta kenë këta.
Kështu që kjo është çështja. Gjithmonë ke i pari ka qenë ishte i dytë. Pra rrotullohet. Po ashtu. Kjo është situata, anën ekonomike. Tashi favorizohen demët gjatë muajit korrik më shumë në çështjet e pronësive personale, pasurive të patundshme dhe bashkëpunimeve me njerëz të afërm familjes. Bëjmë investime apo jo? Shitblerje, po, investime, shtëpiash, tokash, gjëra që kanë të bëjnë me pasuri të patundshme, por që futet në biznes familjar, në pasuri familjare dhe në marrëdhënie me njerëzit e afërm. Në kuptimin që një bashkëpunim forcash me njerëzit e afërm mund të sjellë. Po mirë, që ka duke marrë tokat në Bregdet. Nëse ka toka për Bregdet, do të ketë lajme të mira. Ka duke marrë tokat në Bregdet, shumë mirë. Dashuria për demët, se flasim dhe pak për erotizmin e shenjave sot, pse jo, favorizohet më shumë në fund të korrikut. Në fund të korrikut dhe gjithë gushtin, do kemi një erotizëm të papart të demëve në lëvizje të mira, lënjohje të mira, të qëndrueshme, argëtime. Atëherë mund të shpresojnë demët. Po kur i bën llogarit mira me këta demë, ha? E ke thënë, sa marrin pushime, fillojnë nuk rrin gjatë kohës punës me njohën në punëve, në pushimet relaks total, janë për shefin e tyre, shikon? Po ditë që gjithë demët do të marrin pushimet në fund korrikut. Pse e ka që sigurt? Po mos fund korrikut mes gushtit, se tjetër s'kan ku i marrin, atje fillojnë. Normal. Pjesa më e madhe e demëve në botë atëherë i marrin. Ti kur do t'i marrësh pushimet pa mirë për demët e morën vesh. Po çka kokë, derisa të vi ujori, do flasim për këtë. Po tani ja varet do na i thosh ti aty, do të kemi anët. Mirë. Shkojmë tek me demët në një kohë. Jeni të kënaqur ju tek demët u kënaqur. Shkojmë te binjakët sepse për binjakët ka filluar periudha më ekonomike e mundshme. Jo më ekonomike e mundshme, por janë në vend të fundit. Po janë po prit tash se janë në vend të fundit do t'i themi. Në vend të fundit janë ata 2-3. Po nuk mund të quhen në vend të fundit gjithsesi. Janë në periudhën më të mirë ekonomike, binjakët e lindur në 10 ditëshin e parë mund të fërkojnë duart, mund të bëhen optimist, mund të mendojnë, mund të qartësojnë idetë e tyre nga ana ekonomike, sepse është hapur tashi faza që do rregullojnë bazën e tyre. Se di pse më duket ai kameramani për ballë më duket si shenja e dollarit, nuk e di pse. Do të vetë binjakëve ka zgjidhur s'ka mundsi. Normal se po fërkonte duart. Kjo është, prandaj do thashun po fërkon duart, fërkoni duart se ju binjakët e keni mirë nga ana ekonomike. Por, binjakët e lindur në fund të 10 ditëshit të dytë dhe në 10 ditëshin e tretë, pikërisht këta binjakë do kenë probleme me ekonominë. Tani bëni llogaritë që keni lindur. Ta do kenë deri në datën 20 korrik probleme, shpenzime të tepërta, detyrime, rikthime detyrimesh nga e kaluara. Kjo ndodhet, di nga se ndodhet. Nuk duhet të shpenzojnë me karta kreditit, marrin kredira, ku e di unë shumë vështirë. Di nga se ndodhet, se në momentin që të dëgjuan ty në fillim, që the do jeni mirë ekonomikisht, filluan duke porositur gjëra, se morën vesh që ishin të 2-3 ta. Tani ndaloni porositjet, kujdes ç'a planifikoni për pushime, ç'a shpenzoni. Dhe kesh pasur vështirësi ta bësh të renditjen kësaj here Meri, përderisa pas ka ndarje. Po ka luatje, ka shumë luatje zëmrajme, po ka shumë luatje. Të dukshme. Prandaj luatjet janë një ndarje shumë e thike dhe shumë kontradiktore. Prandaj binjakët të lindur në fund të 10 ditëshit dytë dhe 10 ditëshit tretë kanë probleme të konsiderueshme ekonomike, por edhe personale, do thosha, në jetën e tyre erotike, në marrëdhëniet me njerëz të afër, deri në datën 20 korrik. Prandaj jenë të vëmendshëm. Një lajm i mirë ekonomik vjen në datën 8 për binjakët prapë të lindur në 10 ditëshin e parë, kështu që gjithë ofensiva e mirë e binjakëve del në 10 ditëshin e parë. Po mos harrojmë që kemi një hënë të plot nga data 22 korrik në ujor që i bën binjakët shumë erotik, shumë të guximshëm, i çliron. Po si duket mbas datës 20 marrojnë dhe problemet edhe çlirohen binjakët. Kështu që themi, mbas datës 20 fillon korriku për binjakët e 10 ditëshit të dytë dhe të 10 ditëshit të tretë, dhe aty ata do ndjenë më mirë dhe nga ana erotike dhe nga stimulime të ndryshme. Megjithatë, energjik janë ata, do vazhdojnë të jenë, se deri në datën 12 kanë marsin në shenjën e tyre dhe do jenë aktiv, por pak tension, pak energji më shumë, pak nerva më shumë, do t'i shoqërojnë gjatë kësaj periudhe. Nuk janë kaq egoist ta 10 ditët parë, se të hapin rrugën, të lënë kohë. Diku nga fundi korrikut, po. Binjakët nga natyra janë egoist. Nuk mund të themi që binjakët nuk janë egoist, por binjakët nuk nxehen kollaj, sepse po të nxeheshin kollaj me atë egoizëm që kanë, nuk e di se çfarë ona bënte. Por nuk nxehen kollaj, janë gjakftohtë, janë tipa sanguin, janë tipa që përdorin inteligjencën, mendjen,
dhe për këtë ndoshta nuk I shikojmë kaq shumë të acaruar para nesh. Nuk është një dash, një binjak, se ti ishte, po të kishim dëshuar më vëndet me dy koka. Po pse dashë zakonisht kur lindi kështu në grup, dele domethënë si bie. Do të jetë binjake të gjitha ato. Ri mirë ti. Pra, për binjakët, kurse marrëdhëniet familjare të binjakëve qetësohen në fund të korrikut. Qetësohen në fund të korrikut dhe atëherë gjërat janë më mirë edhe për ekuilibrimin e marrëdhënieve familjare me pozicionimin pastaj të afërditës në vjegjëresh. Megjithatë, kjo afërdita në Luan deri nga data 22 I ndihmon shumë binjakët në jetën sociale, miq, shok, përkrahje, mbështetje gjatë gjithë korrikut. Shoqëria pra nuk do t'u mungojë. Nuk do jem vetëm. Shkojmë te gaforet, se Mezina presin gaforet, e din që janë me fat gaforet, dhe Mezina presin. Dhe janë me fat, po kryesisht gaforet të lindura në 10 ditëshin e parë. Për gaforet të lindura në 10 ditëshin e parë, themi që kanë lindur me këmish në këtë periudhë, ose ato që lindin në këtë periudhë. Po me mërkur të kundër të shqi keq. Po, jetën personale një. Do kenë fat në punë, në karrierë, në marrëdhënie të ndryshme, në zgjerim marrëdhënie, udhëtime, kontakte, realizim, ëndra, shpresash dhe mos harrojmë që mesi korrikut është shumë I mirë për të gjitha shenjat në bazë të një lidhje të bukur treshe planetare, Jupiter, Neptun, Saturn. Kjo treshe planetare mund të bëjë një mrekulli në mes të muajit korrik, për sa I përket shenjave të ujit dhe të tokës, por dhe të gjithëve në përgjithësi, por kryesisht të lindurit prapë në 10 diçat e para. Por çfarë ndodh me gaforet? Aq faca kanë këto gaforet e lindura në 10 ditën e parë, kaq më kontradiktore ose më me vështirësi do t'u hapet rruga gaforeve të lindura në fund të 10 ditës 2 dhe 10 ditës 3. Këtu kemi ndikimin e mërkurit kundërt në shenjën e tyre, kemi keq kuptime, kemi vonesa, kemi ngatresa, kemi përballje, kemi si të them sqarime të rëndësishme që do bëhen me njerëz që u rikthehen jetën e tyre, mund të kenë pas një marrëdhënie erotike, kanë pas ndarje, rikthehen situatat për të sqaruar, por nuk janë rikthime shumë të mira, sqarime shumë të mira, janë lodhse. Kështu që to gafore deri në datën 20 duhet ta kem parasysh këtë tendencë dhe duhet të jenë më të kujdesshme qoftë në fillimin e një marrëdhënie, të një bashkëpunimi, të një ecurie, të planifikimi, qoftë një planifikim udhëtimesh për shkak ose pushimesh, duhet të jenë shumë më të vëmendshme në këtë periudhë. Megjithatë, hëna e re në datën 8 I bën mirë shumë gaforeve, sjell stil, sjell hapje, sjell mundësi, sjell shanse. Do ta ndjejnë këto pengesën që do kenë gaforet e vitit të dytë. Po patjetër që dhe ndjejnë. Ne nuk kemi një linjë të hapur që të na marrin, po e ndjejnë që ç'ke me të. Dhe aty e vërteton për shembull që shiko se sa probleme dhe sa pengesa ndjejnë. Sa renditje janë kështu në vend të parë. Po, ja që prandaj jam kundër renditjeve, sepse një astrolog profesionist, po ne në Shqipëri gjithmonë matemi me ato se çfarë bëjnë italianët për shembull. I rendisin ata, ti rendisim dhe ne. Jo psikologjike kur është shenjën tënde. Nuk jam unë me renditje, nuk jam me renditje sepse nuk mund të rendis. Si mund ta rendis kur janë me 10 diça? Është çik fare më mirë Meri, edhe ne prandaj vëmë renditje, sa pak fare, po nuk I largosh shumë. Mirë. Renditja ka një anë figurative që thot dikush me një lloj ka një farë negativizmi, por kush ka më shumë gjëra, do që ja I vëmë në fund. Megjithatë kështu. Megjithatë gaforet mund të kenë një lajm mirë ekonomik gjatë korrikut. Ja, u japim këtë shpresë të gjitha gaforeve. Gjatë muajit nuk ka ndonjë datë. Jo, nuk ka datë, por në përgjithësi do favorizohen, do fillojnë të marrin lajme të mira ekonomike. Po, jo, e papritur, po vjen një erë më e mirë ekonomike, themi. Vjen një lloj stimulimi. Po nga qielli vjen, nga qielli, po. Edhe kur është lajm mirë ekonomik tani në ver, shumë mirë se gjithë shpenzojnë. Atëherë, vjen një lajm I mirë ekonomik. Ky gaforja mund të jetë edhe ai kompanisë agjencisë udhëtimit, prandaj kështu që mos mërzitni aty vjen lajm mirë ekonomik. E rëndësishme është që do kenë një përmirësim ekonomik. Kjo është kryesore. Mirë, dhe nga ana erotike nuk është se dalin keq, janë më të stimuluara. Po tham, gaforet e ditëshit para aty luhet fejesa, martesa, fëmijë, gjëra të tilla, domethënë shumë planifikime të forta. Kapet në situatën. Shkojmë tek sa kemi Jupiterin aty. Shkojmë tek luanët sepse luanët I kemi pak në delikatesë në këtë periudhë. Tashi, luanët kanë një lajm të mirë sepse është pozicionuar afërdita planeti erotik dhe ekonomik në shenjën e tyre. Kjo do të thotë që sido që të vi puna, gjërat nuk degradojnë,
detyrimisht psikologjia e tyre do jetë mirë, do kemi njohje të reja, do kemi jetë erotike, do kemi gëzim, do kemi lajme ekonomike. Por gjitha këto kryesisht për luanët e lindur në 10 diçin e parë. Luanët e lindur në fund të 10 diçit 2 dhe 10 diçit 3 do përballen me Ne doli dhe numri Meri, doli dhe numri, që ta shikosh numrin, sa ka lënë numri. Më shpejt hiku se sa doli. Unë kisha jo që po thosha doli numri Meri. Asnjëri se shënoj, do të ta them vetë. Po, 0900 673 4000, kaq. Okej, tani e qet besoj, e them vetë, kështu që e qetja mund të përgjigjem. Më shpejt e thedi sa ngeli ke titra po. Për të gjithë ata që janë të interesuar të kontaktojnë drejt për drejt me Merin, sepse ka ca gjëra që mund t'ju marrë sekonda, titra rri 5 sekonda. Tek luanët, ngecemi te luanët, sepse luanët e lindur në fund të 10 diçit 2 dhe 10 diçit të tretë kanë përballje me prapaskenat, kanë përballje me shëndetin, kanë përballje me punën, kanë përballje dhe me gjyrat dhe planet e tyre që bën akoma më konfuze në këtë periudhë. Kështu që deri në datën 20 korrik, këta luan, pra të lindur në fund 10 diçit 2 dhe 10 diçit 3, po Mërkuri kundër, a kemi thonë që luanët janë përballë prapaskenave ose tashmë jemi në një periudhë pak më të mbyllur, projekte, mendime, meditime që të çlirohen luanët në 2014 për të marrë një avantazh në jetën e tyre. Pra janë më shumë në një tërheqje, në një reflektim, në një projektim të gjërave të tyre, por kemi dhe prapaskena në disa raste dhe prapaskena do bëhen pak më dominante ose më të pa kontrollueshme nga ana e tyre, qoftë dhe planet e tyre deri në datën 20 korrik. Por jo për të gjitha, fundi 10 diçit 2 dhe 10 diçit 3. Do të zgënjehen në një farë mënyrë. Nuk është punë zgënjimi se sa është punë, do me thënë që nuk hecin planet, kanë probleme, ngrindje me ndonjë njeri ku punojnë, nëse në një problem shëndetësor të rikthyer. Pra këtë do ta shikoj me kujdes të gjithë luanët që kanë probleme, se mund mos ketë, por shumë të jetë një luan në fund 10 diçit 2 dhe 10 diçit 3 dhe thotë unë po kaloj kulmin e lumturisë time. Ama mund të mos ketë probleme, ama duhet ketë kujdes nga ndonjë si të them, ndikim i paqartë nga një prapasken që në një moment të caktuar mund të dali në pa. Por ne nuk do themi që ka patjetër problem me punën ose me shëndetin. Ama një problem ekziston këtu. Pa një nga këto 3 problemet nuk shpëton dot. Kjo është çështja. Mirë, shkojmë te virgjëreshët. Shkojmë te virgjëreshët sepse të paktën planet e virgjëreshëve kanë filluar të bëhen shumë të fuqishme, idetë e tyre shumë të forta, madje do thosha në mes të renditjes, Mere. Madje unë do thosha që jeta e tyre sociale, miqt, përkraja do jenë jashmase të rëndësishme në këtë periudhë. Madje do filloj viti i përkrajeve më të mëdha, i shoqërive më të mëdha, i njohjeve dhe i zgjerimit të rrethit të njohjeve dhe të kontakteve. Kështu që ne kërkojmë astrologët, çfarë kërkojmë nga virgjëreshët? Kërkojmë të bëhen më social, ose t'i japin rrugë socializimit të tyre, mos t'jenë më kritik, të jenë të ngadalt, të jenë të detajuar. Është momenti që të marrin një çik optimizëm për të hapur më shumë. Sepse janë ngushtëzuar, janë me veten e tyre, kanë parë shumë jetën e tyre, kanë parë shumë çështjen e karrierës së tyre dhe kanë humbur shumë nga kontaktet, nga miqësitë, nga zgjerimi i qëllimeve ndoshta. Ky do jetë viti që finalizon me sukses këto që thash unë deri tani, por këtë energji pozitive e marrin virgjëreshët e lindur në 10 diçin e parë. Madje dhe jeta erotike e këtyre virgjëreshëve është shumë e stimuluar me njohje, me dalje, me takime të papërmbajtshëm në kuptimin e mirë të fjalës. Gjatë kësaj periudhe dhe janë matematikës për virgjëreshët e të gjitha mosha. Kanë dalë rezultate matematikës kanë dalë Lori? Rezultate matematikës po kanë dalë. Mirë, tensionet në lidhje me karrierën përfundojnë në datën 12, mes datës 12 janë të lirë virgjëreshët nga nervat, nga tensionet, nga përballjet. Edhe nga dilemat e një pune ose të një konfrontimi me pror, me çështje ligjore. Deri në datën 12 mund t'i kenë këto. Karrierën se kanë këto? Pra, çlirohen komplet. Atë po them zemra ime, çlirohen komplet mas datës 12, edhe nga konfrontimet, edhe nga antagonizmat, edhe nga problemet që lidhen me punën dhe me karrierën. Kështu që i shikoj më të avancuar në këtë drejtim mbas datës 12. Tani, virgjëreshët e lindur në fund të 10 diçit të 2 dhe 10 diçit 3 kanë probleme me planet e tyre, me shoqëritë e tyre, me miqësitë e tyre. Janë konfuz, do kenë në një kthim brapa, në një bashkëpunim që nuk shkon, në një çështje shoqërore që ndërlikohet, në një problem të rëndësishëm. Atë do ta shikojmë çfarë është kjo,
që në një qëllim që nuk realizohet. Megjithatë, për të gjithë virgjëreshët dhe për të gjithë njerëzit, të mos lindur në 10 vjeçat e para, mesi kodiku duhet shumë fatlum. Kështu që të ecin, të përparojnë në planet dhe projektet e tyre sado ambicioze ose sado utopike të duket në përgjithësi. Pastaj në fund të kodikut futet dhe afërdita në shenjën e virgjëreshës, kështu që nga ana erotike unë paralajmëroj një verë shumë të nxehtë, duke filluar nga fundi i kodikut dhe gjithë gushti. Kështu që të pak në pjesën më të mirë të gushtit. Kështu që virgjëreshët të bëhen gati për situatë të nxehtë erotike në këtë verë. Ta sigurisht në vend të parë ka shumë gjëra të bukura sa i ke thënë. Po mirë. Edhe pak a shumë aty po shkojnë dhe ata mirë kanë qenë virgjëreshët të nuk është se kanë qenë. Për ekonominë nuk ka thënë ndonjë gjë për virgjëreshët. Për ekonominë nuk kam pasur ndonjë gjë kaq shumë të rëndësishme me këtë verë kaq të nxehtë duket se do kemi më shenjë virgjëresh apo do kemi. Si thua ti? Vazhdo të ndryshojmë. Sa ndrojnë të rrugës shenjën. Mund marrë në që kalon mosha, themi, mund marrë në ascendente. Në këtë rast nuk dish të them. Unë uroj të ketë njerëz të virgjër në shpirt dhe për gjërat e tjera s'ka problem. Jo, them ka ascendentja. Aty jam unë më shumë të ajo pastërtia e njeriut. Pastaj të tjerat çfarë të themi. Shkojmë tek peshorët. Shkojmë tek peshorët. Tjera na presin. Peshorja. A ruajnë në balancën gjatë korrikut. Balancat e peshorëve gjatë korrikut. Të paktën ky muaj korrik do jetë muaj erotik një herë. Këtë t'ja u themi peshorëve si lajm të parë. Po, t'ja u themi si lajm të mirë pozitiv. Erotizmi i peshorëve gjatë muajit korrik do jetë i mirë, i këndshëm, do kenë njohje, do kenë dalje, argëtime, mbështetje, jetë sociale, blerje të mira. Gjitha këto do jenë njohëse për peshorë, shopping. Por edhe ekuilibrim, marrëdhënie shoqërisht do dalin dhe do njohin. Për sa i përket ndikimit të Jupiterit, që fillon viti më me fat për peshorët, për sa i përket emrit, karrierës, jetës personale, mund vendosin të martohen, mund të vendoset për ta për një pozicion të lartë karriere, por kryesisht këtë e marrin peshorët e lindura në 10 ditëshin e parë. Këto mund të vendosin edhe për çështje të rëndësishme familjare, për zhvendosje, ndryshim shtëpie, blerje shtëpie, lindje fëmijësh, martesa, fejesa. Këtu merret gjithë kjo energji pozitive dhe deri në mes të korrikut mund të kenë dhe lajme të mira në këtë drejtim. Tashi peshorët e linduar në fund të 10 ditësh 2 dhe 10 ditësh të 3 deri në 20 korrik kanë probleme. Kanë probleme kryesisht me ligjin, me karrierën, me jetën në familje, disa gjëra, disa debate, disa situata që kthehen mbrapa dhe nuk sqarohen ose bëhen konfuze, kështu që këto peshore duhet të jenë shumë të vëmendshme në këtë periudhë deri në datën 20 korrik. Konflikte, përballje, konflikte, përballje, problematike. Ana ekonomike e peshore fillon një përmirësim në fund të korrikut. Në mbas datës 22 kemi një përmirësim të anës ekonomike për peshorët. Do të ndjehen mirë. Fund korriku dhe gusht do kemi lajme të mira ekonomike dhe të paktën një lloj qetësimi. Por thash, peshorët e linduar në fund të 10 ditësh 2, 10 ditësh 3 kanë problematika deri në datën 20. Pra problematika me shtëpinë, me jetën e tyre personale, me shëndetin ndoshta, por me gjëra të ligjit, gjëra të cilat janë shumë serioze. Shumë serioze jo, por që duhet të realizohen dhe duhet të sqarohen. Po serioze janë, normal. Çështje ligjore? Po, çështje ligjore, marrëdhënie me prorët, çështje kundërshtimesh, antagonizmash, marrëdhëniesh në çift, kriza, gjëra të tilla të cilat dalin në pam deri në datën 20 korrik ose duhet të jenë të vëmendshëm deri në datën 20 korrik. Mirë. Shkojmë dhe shkojmë tek akrepët. Shkojmë tek akrepët sepse janë nga shenjat e ujit të paktën që gjatë kësaj periudhe dhe gjatë verës do janë shumë të favorizuar. Von tret akrepët. Të stimuluar shumë bukur. E meritonin udhëtime, kontakte me jashtë, çështje studimore, marrëdhënie të mira erotike me njerëz që janë larg nga shoqëritë tuaja, nga kulturat tuaja, takime me njerëz të largët. Të gjitha këto për këtë vit janë shumë të favorizuara dhe u japin një avantazh të madh planeve të akrepëve. Kryesisht e marrin akrepët e lindur në 10 ditëshin e parë. Ata do jenë më fatlumët edhe në korrik, edhe në planet e tyre në përgjithësi. Tashi, akrepët e lindur në fund të 10 ditëshit 2 dhe 10 ditëshit të 3 më kanë probleme. Më kanë probleme me ligjin, me kreditime, marrje kredish, detyrime të ndryshme, çështje ligjore të hapura, bashkëpunime, kontrata, marrëveshje, çështje studimore. Po, të gjithë këta akrep deri në datën 20 korrik
të jenë të vëmendshme, ose kur ndërmarrin një udhtim, nuk duhet vënë në vende të reja që nuk kanë shkuar, sepse do hapen probleme, duhet vënë në vende që kanë shkuar një herë, që i njohin terrenin dhe mund të takohen me njerëz që janë takuar, po me njerëz të rinj dhe marrëdhënie të reja dhe kontakte të reja dhe vende të reja, pra do ishte problematike shumë e madhe kjo periudhë, kështu që të jenë të vëmendshëm akrepët e lindur në fund të 10 ditësit të dytë dhe 10 ditësit të tretë. Kurse në lidhje me karrierën, shohun që bëjnë ose dukshmërinë e tyre do ta kenë të mirë. Çdo thotë kjo që do bie në sy, do kenë oferta pune, do jenë në qendër të vëmendjes, erotik sa të duash, do të ndjehen, domethënë të kërkuar, të ekspozuar mirë. Fal afërditës në Luan, që vërtet afërdita në Luan nuk është ndonjë ndikuese e mirë për shenjën e ujit akrep, por është në vitrinën e tyre dhe besoj se afërdita do shkëlqej për akrepët në këtë periudhë. Do shkëlqej më shumë për akrepët se sa për Luanët, pra do bëhet më shumë zot i errësirës se sa zot i dritës. Prandaj çdo të thotë kjo, do të thotë që ajo joshja, ajo misteri i akrepëve do jetë shumë tërheqës dhe shumë i këndshëm në këtë periudhë. Pafund fjalë të bukura për akrepët gjatë muajit korrik. Nëse me shpenzimet kemi kujdes deri nga data 12, por në mes të korrikut kemi një fat, një lajm shumë të mirë, një realizim shumë të këndshëm në jetën e tyre, qoftë familjare, qoftë ekonomike, qoftë personale. Udhime, kështu pushime, sa të duash, vetëm tham, akrep deri me datën 20, akrepët e fundit të 10 ditësit të dytë dhe 10 ditësit të tretë nuk duhet të vënë në vende të panjohura ose të planifikojnë pushime në vende të panjohura. Sepse nuk u del mirë. Në vende që kanë qenë njerë, që kanë pasur njerë eksperjenca, mund të venë. Okej, Meri, tani pas të kalim ke shenja tjetër, duhet të shikojmë me vëmendje ke televizorit, do dalë dhe herë numri, edhe ta masim të sari. Shive, ke ku do shnosh? Po, e kam, po. Kurse ti e kap në këtë moment që te Meri shikoj numrin, po pikën atje. Shive, prandaj të thua ti që të shoh. Ma bëri që kënerion, sot ka një dhuratë këtu. Okej, për çfarë do të marr me të mirë për shenjë? Fol mirë për shenjë, Fol objektivisht. Edhe 2 shenja edhe arrin të ujore. Dhe shkojmë te shigjetarët. Atëherë shigjetarët po i fillojmë me lajmet e mira. Po fillojmë me lajmet e mira sepse pozicionimi i afërditës në Luan i bën shumë mirë shigjetarëve. Ne kështu të hidhur në fund fare më? Jo, nuk kemi ndonjë shije të hidhur, po fillojmë me të mirat, sepse afërdita në Luan i bën njohshës, i bën të këndshëm, do dalin, do udhtojnë, do kenë takime të mira, çështje ligjore të mira, çështje ekonomike të mira. Mos harrojmë se për shigjetarët ka filluar viti më ekonomik. Ashtu si te binjakët dhe te shigjetarët, kemi lajme të mira ekonomike, rregullime, stabilizime të fuqishme, dhurime, pronësira që ecin mirë, trashëgim mira, para që u kanë të tjerët dhe ja u sjellin, po kanë qenë shumë të bllokuar. Tani, shigjetarët e lindur në fund të 10 ditësit të dytë dhe 10 ditësit të tretë, deri në datën 20 korrik do më kenë qoftë probleme ekonomike, detyrime të paqarta, çfarë kanë në çështjet ekonomike, do jetë një periudhë e vështirë, po edhe nga ana shpirtërore ose shëndetësore. Të jenë të vëmendshëm pra deri në datën 20. Po është vërtet Meri që këta shigjetarët janë gjuetar të mirë? Janë gjuetar. Në kuptimin që e kapin çdo gjë, domethënë, qoftë për punën, qoftë për lekun, qoftë për e gjuajnë, nuk e lën të ikë. Po, janë optimistë. Qoftë për dashurinë për të gjëra. Janë optimistë, shigjeta e shigjetarëve gjithmonë, po shkojnë për lart ata, janë një çik idealistë të filozofik, nuk janë thjesht praktik siç janë për shembull dashot. Ka një lloj filozofie në gjërat që arrin. Dhe nuk janë fanatik të mendimit të tyre, po unë nuk do thosha që janë fanatik të një marrëdhënie. Nëse dikush do të ikë ikën. Konkluzionin se jam kurioze. Nga emër shigjetar dhe gjumë shigjet. Shigjetarët janë të mirë, po varet pastaj se si funksionojnë. Nganjëherë bëhen fanatik të mendimit të tyre dhe nuk e çan dot mendimin e tyre. Por do flasim konkretisht. Megjithatë shigjetarët janë gjithmonë të dyerve të hapura. Janë në vend të shtatë shigjetarët. Janë në vend të shtatë sepse problemet ekonomike janë të konsiderueshme dhe situatat antagoniste deri në datën 12 vazhdojnë të jenë prezente në jetën e tyre, ose përballjet e marrëdhënieve në çift, ose konfliktet me të tjerët, ose në një çështje ligjore, ose në një përballje, në një stres i fortë, sepse kanë pikërisht Marsin përballë shenjës tyre deri në datën 12. Pas datës 12 fillojnë pastaj përsëri çështjet ekonomike. Megjithatë, do jetë një vit shumë i fuqishëm ekonomik, vetëm deri në datën 20, kujdes ata shigjetarë që kanë detyrime, kanë borxhe, kanë borxhe. Do dalin përpara duhet shlyer. Është një pengesë që duhet ka përcyer. Nuk anashkalohet kjo pengesë. Do me thënë ka një moment që sa anashkalojnë do detyrimisht do shkojnë drejt shlyerjes. Po detyrimisht do krijohet në një situatë, në një gjë që edhe mund të t'japin afate. Do të thënë, e kanë favor në këtë pjesë apo?
e kanë të vështirë për ta zgjidhur, por që do zgjidhet. Kjo është kryesore. Shkojmë te bricjapët. Shkojmë te bricjapët, të cilët nuk e di në çfarë vendi kanë pozicionuar, duhet jenë diku aty nga mesi, por Jupiteri Vend 8. Por Jupiterin e kanë përballë shenjës tyre. Çdo të thotë që është hapur një vit i fuqishëm marrëdhëniesh, bashkëpunimesh, kontratash, marrëveshjesh, martesash, fejesash, zhvillimesh në jetën e tyre personale dhe shumë bricjap duhet ta marrin parasysh këtë dhe bricjapët e lindur në 10 ditën e parë kanë shumë të favorizueshme këtë pjesë që tani është hapur kjo detyrim i mirë për të zgjidhur para tyre dhe mund të zënë pozicione të mira dhe në mes të korrikut do marrin lajme vërtet të mira. Problematike në të gjithë këto aspekte janë bricjapët e lindur në fund të 10 ditës 2, 10 ditës 3, ku mund të kenë probleme në marrëveshje, kontrata, bashkëpunime, probleme në marrëdhëniet në çift derisa të zgjidhen, probleme në planet e tyre, probleme në marrëdhënie me fëmijët, kështu që duhet jenë të vëmendshëm ose dhe probleme ligjore, të jenë jashtëmase të vëmendshëm. Megjithatë, e rëndësishme është që në lidhje me punën janë intensiv, kanë pak nerva, kujdes nga aksidentet deri në datën 20, mas datës 20 çlirohen. Ana ekonomike, aksidente nga nxitimi, nga nervat, shere, me shofer bricjap mos të udhëtojmë, da pyesim çfarë shenja je. Kujdes. Me shofer bricjap. Se fare, ë? Jo, me shofer bricjap. Megjithatë, e rëndësishme është, po si diet. Megjithatë, e rëndësishme është që ana ekonomike dhe erotike nuk janë keq. Nuk janë keq dhe do stimulojnë akoma më mirë në fund të muajit korrik, madje fillon periudha më erotike. Prisnin vetë një lajm të tillë pozitiv nga prisnin, po janë më shumë në intensitet punësh, zhvillimesh, jete në kuptimin e gjërave të rëndësishme. Nuk janë futur në atë fazën light, sepse nga problemet me familjen e me punën, tashi me ndryshimet mëdha që duhet të kenë në familje, po dhe në çështje me punën, ka një lloj irritimi të paktën deri në mes të korrikut. Në mes të korrikut qetësohen lidhje me punën, me shëndetin, dalin më mirë dhe pastaj mbas datës 22 fillon një lloj qetësimi, një lloj relaksimi dhe shumë bricjap do dalin më erotik, më të qetë, më shoqëror, më paqësor. Do jenë më mirë. Kështu që atëherë pritet një përmirësim erotik i jetës tyre ose një verë më e këndshme për bricjap. Megjithatë, kjo tendenca e gjërave të mëdha dhe të rëndësishme nuk largohet. Nuk largohet dhe shumë e rëndësishme edhe tani, por edhe për një vit me radhë, duke i marrë pastaj gjithë bricjapët gradualisht sipas datave të lindjes së tyre. Okej, bricjapët janë pozitive, shkojmë tek ujorët, mezi prisnin ujorët. Pse çka kanë ujorët? Ujorët e kanë afër ditën përballë shenjës tyre. Çdo të thotë. Disa bukur me del shumë dhe shikon vetëm afër ditën, ka më bukur. Do të thotë që kur të dalësh të shikosh atë afër ditën, qoftë në balkon, qoftë në shtëpi, qoftë në lajme, qoftë në telefon, duhet marrësh përgjegjësinë që kësaj afër ditës duhet t'i japësh diçka. Kush afër ditës, s'është afër ditën në telefon? Nuk e di kush është unë në telefon. Por unë ti them që kësaj afër ditës do marrësh përgjegjësinë dhe gjithë ujorët do marrin përgjegjësi. S'flas, ka kërkesat e veta. Ato kërkesa që ka afër dita janë shumë të shtrenjta për ujorët një herë. Hajt i japin këta. Duhet t'i japin dashuri këta, shumë interes, harmoni, të dëgjojnë kërkesat e partnerit të partneres në çift, për të mos thënë të bashkëpunëtorëve në anë të tjera, por kryesisht në jetën personale duhet të dëgjojnë kërkesat e afërditës përballë, që të shkojnë gjërat mirë. Kjo do të thotë që do japin diçka nga vetja ujorët. Morën, shijuan, argëtuan, tash i ka momenti i ndarjes. I ndarjes së detyrimeve, përgjegjësive, jo i ndarjes keqe, i ndarjes së ndjenjës që të dy gjërat të bëhen bashkë, por në të njëjtën kohë duhet t'i jepni. Të ketë bashkëveprim. Të ketë bashkëveprim, po jo të ndahesh si tash, mundjen të ndarja, unë po ju lidh ti ndarje thua. Po ne jetë do t'i ndani, po ne mezi po ju. Po. Pse kuptoj, ka qef ke të ndahesh o buri dhe. Po prit më merr si. Po prit pra afërdita ka dalë në balkon, jemi përballë. Del afërdita se imagjino del afërdita përballë, normalisht do ndahesh se bën xheloz njerëz, do të shohë afërditje që ka. Përballë ajo se nuk ka ikur nga trut që të dalë ty kot përballë. Do të thotë ty që hajde tash këtu se ke bërë shumë, ke fol shumë, ke ngatruar shumë. Tash merr ca përgjegjësi se unë jam përballë, po nuk mund ta anashkalohet një afërditë se është perëndesh e bukurisë, e shumë gjërave. Kështu që nuk mund të ri një ujor kaq indiferent ndaj një afërdite përballë. Mund të jetë mashkull ujori, mund të jetë dhe femër. Kam pas ata afërdita dresh, ne kam pas përballë në një klub ku ishim. Ere mora. Sa gjë, mora. Sinqerisht nuk tha gjë.
Se ka mundin të klipet ajo, nuk e ka mundin. Na që kisha për babë, po s'është vetëm ajo Afrodita mund të jetë. Meri dëgjoj. Martesa fejesa do kenë këta ujorët, se është korrik, këto 2 vite. Muam kujtojnë një parashikim që ke realizuar për Arionin? Patjetër që do kenë marrëdhënie të tilla dhe do shkojnë drejt një marrje të një vendimi të tillë. Dhe shumë ujor, madje megjithëse kanë si tendencë të madhe të tyre karrierën dhe punën, përsëri në jetën personale, madje dhe tash në mes të korrikut, patjetër që do marrin vendime të rëndësishme në këtë drejtim. Por, kujdes tashmë, ujorët e lindur në fund të 10 2 dhe 10 3, se këta mund kenë probleme me punën. Ne jemi ke pari, dhe angari të ndryshme dhe përgjegjësi që ndoshta marrin ose punë që i kanë lënë mbrapa dore që nuk i kanë çuar deri në fund. Gjithë kjo rrëmuja e gjërave që kanë lënë muaj me radhë pa sqaruar kthehet tani dhe u kthehet si në një ngarkesë që e quajnë pak më të rëndë për ta zhvendosur. Kështu që përsëri unë do thosha që krahas kësaj qetësisë së Afroditës ose kërkesave të Afroditës do kenë dhe kërkesa me punën. Shikoj pak të lodhur ujorët me detyrime, po jo se janë keq. Ka lodhje që është për mirë, se duhet të jesh në veprim, po jo se është për keq, është një angazhim i madh. Dhe mua po më pyesin për punën po më thonë ujorët. Puna është nga më e të rëndësishmet për ujorët gjatë kësaj periudhe. Dhe kështu më tha, pyet e merrin për punën dhe mos e ndërpret derisa ta shpjegoj punën. Puna për ujorët është nga pjesët më kryesore dhe që do ecin në ecurinë e një viti. Por ujorët e lindur në 10 ditën e parë e kanë tani momentin më të mirë për të rregulluar në lidhje me punën, për të ndryshuar, për të parë avantazhe të reja. Dhe deri në mes të korrikut i kanë lajmet vërtet shumë të mira në lidhje me punën. 10 ditë i parë. 10 ditë i dytë dhe i tretë kanë probleme fundi deri në datën 20, kështu që s'mund të marrin vendime dhe nëse u thuhet të marrin një punë ose të ikin nga një punë ose të bëjnë një marrëveshje, unë do thoshë atje janë shumë të vëmendshëm, mbas datës 20 prap hapet periudha më e mirë për punën për ujorët dhe për një vit me radhë kjo çështja e punës do jetë ajo. Mirë, kalojnë shpejt, se deri në datën 20 pas kanë këta 10 ditë. Deri në datën 20. Nëse e morën përgjigjen ata besoj se e morën përgjigjen. Ata që duan më të specifikuar, ata që duan më të specifikuar që detyrimisht është shumë e specifikuar e din vetë. Dhe shkojmë te peshqit që i kam renditur në vendin e dytë, sepse janë një nga shenjat më me fat mas gafareve. A le pa dashuri për punën ai thet pak. Janë nga shenjat më me fat gjatë kësaj vere, por edhe gjatë këtij viti, duke filluar tani nga korriku, qoftë në jetën e tyre erotike personale. Do me thonë, sido që të vinë planetët, erotizmi i peshqve është i kuq. Themi, është i mirë, është i mbar, është premtues. Jashmase, puna e tyre krijuese është premtuese, marrëdhëniet e tyre me fëmijët ose projekte, plane për fëmijë, për martesa, për fejesa janë vërtet shumë të mira, por edhe për punë të tyre të rëndësishme. E kanë marrë këtë energji pozitive peshqit e lindur në 10 ditën e parë dhe do ta vazhdojnë shumë mirë. Kujdes peshqit e lindur në fund të 10 ditës së dytë dhe 10 ditës së tretë, sepse këta mund të kenë probleme me punën e tyre krijuese, me fëmijët e tyre, me jetën e tyre erotike deri në datën 20. Këtu mund të kemi edhe rikthime të njerëzve nga e kaluara, ose probleme rikthime nga e kaluara, por që duhet i kalojnë me lehtësi, të mos bëjnë fillime të reja, të mos bëjnë premtime, të mos besojnë premtimeve të mëdha, edhe të mos i besojnë premtimeve të mëdha që bëhen deri në datën 20 korrik, sepse mund të kemi problematike, marrëdhënie problematike, situata problematike të paqarta dhe pa rregullsi në gjitha këto projekte. Por deri në datën 20, se mbas datës 20 shlirohen komplet peshqit, do shikojmë peshq shumë dinamik, me lajme shumë mira, megjithëse unë nuk përjashtoj mundësinë e lajme të mira për peshqit edhe deri në mesin e muajit korrik. Mund të bien në këtë periudhë me verë. Po bien dhe bien keq, sidomos fundi 10 ditës së dytë dhe 10 ditës së tretë, sado peshq madje peshqit e 10 ditës së tretë quhen edhe peshkaqen, themi ne, por përsëri Grisë rjetën apo jo? Përsëri po karjeta hekrim është. Po përsëri gjërat janë që duhet të kenë kujdes në disa situata. Megjithatë, tensionet në familje mund të vazhdojnë deri në mes të korrikut, pastaj çlirohen edhe nga problematikat familjare dhe ecin më mirë peshqit në rrugën e tyre. Këta të 10 ditë që të parë merri që janë mirë edhe pas 20 korrikut do vazhdojnë, do vazhdojnë mirë. Ata mbyllin me sukses dhe disa plane shumë të rëndësishme që kanë. Do të ndërtojnë konkluzion nga kjo horoskopi sot të merri që nëse këta që kanë plan që bëjnë fëmijë dhe këto
Ata që janë në shenjën e ujit kanë vitin e fëmijëve, që qofse duan të bëjnë fëmijë, kanë vitin, po ja japim dhe këtë si marrë. Ne që jemi ujor nuk jemi në shenjë ujit? Jo, jeni shenja arit. Ne do martojmë. Kam të kjo që ne do martojmë pastaj do bëjmë fëmijë, të vitin tjetër. Shenjat e ujit e kanë stafetën, akrep, peshë dhe gafore. Ne jemi shenjë tokë, jo? Po. Okej. Ndërkohë Zora Kush është shenjë tokë ma? Ujore apo zjarri? Po shenja ajrit më zot ose Ajrit, po themi ku, mos i marr vesh unë me këta. Tani shumë të gjete. Jo, dhe kam të kjo që Zora konkluzionin që nëse zot të bëni fëmijë, ti bëni në 10 ditën e parë të çdo shenje. Se 10 ditë 2 dhe 3. Po jo më për momentin është 10 ditë që i parë. Jo, po me qenë është kjo lindja me operacion, shenjat e ujit janë më të favorizuar për të planifikuar fëmijë. Kështu që edhe të tokës, po të ujit njerë janë shumë të favorizuar. E ka verë në nxehtë, mund të filloj nga puna dhe... Gjëra të bukura kemi thënë sot për gjitha shenjat, dashur pa dashur e thëmë që mbas 20 korrikut, nëse keni ndërmend që shkoni me pushime shkoni, se anën ekonomike e kishit përgjithsisht mirë. Meri, faleminderit shumë që ishe me ne, ishte pesi. Edhe miratshë, sepse javës tjetër, na pret një javë e cila do ketë... Shumë më nxehtë. NZ dhe mirë. Nga gjitha, po do flasim për gjëra më të mira. Afërdita do iki, kur do iki nga shenja? Afërditën e keni përballë deri në datën 22. Kështu që kujdesuni për afërditën se ku i dihet pastaj. Nëse ju del kundra, të mirët ju. Publicitet rikthehemi pas pak.